Banorët e Ungrejtë kanë njohur kandidatin Frokaj me shqetësimet e tyre që lidheshin kryesisht me përfundimin e plotë të rrugës që kanë mbetur për gjysmë, ambulancën dhe shtrirjen e gjeografisë së zyrave të shërbimeve. Kandidati demokrat Frank Frokaj ka deklaruar se përfundimi i rrugës që pretendojnë se bashku me rrugën e varrezave të fshatit do të jenë investime të mundshme nga bashkia e drejtuar prej tij. Do t'ju premtoj që do të mbarohet rruga deri në fund dhe brenda 6 muajit parë të mandatit parë do të përfundoj rrugën e Varrezave. Është një rrugë që ju kishit problem, kështu që pjesa tjetër e punimeve janë të vogla, lokale, do t'ju jap fjalën që do të jem korrekt me ju. Nuk do t'ju trajtoj si banorë të cilët jeni në zonën më thellë të Lezhës. Për mua do të jeni të barabartë.